Gjykata e apelit për krimet e rënda ka shpëtuar nga burgimi i përjetshëm Dritan Dajtin i akuzuar për vrasjen e 4 ish efektive të policisë në muajin gusht të vitit 2009. I pandehuri është shpallur fajtor për ekzekutimin e oficerëve Kastriot Feskaj, Aldin Dizdari, Saimir Doçkallari dhe Fatos Xhani, por përfitoi ulirin 1/3 të dënimit nga gjykimi i shkurtuar. Vendimi është shpallur të premte në orën 17 nga gjykata e apelit për krimet e rënda, pas një serie seancash të shtyra për mosformim të trupit gjykues. Pjesëja e gjyqtarëve që hoqi burgim të përjetshëm Dajtit ishte e deleguar 3 nga gjykata e apelit e Shkodrës dhe 2 nga gjykata e apelit të Vlorë. Nga apeli i Shkodrës ishin deleguar për të shqyrtuar çështjen gjyqtarët Skënder Damini, Fuad Vjerta dhe Petri Taliaj, si dhe Lindita Hoxha dhe Aleks Nikolla të gjykatës së apelit të Vlorës. Kjo ishte hera e dytë që dosja Dritan Dajti shqyrtohej në gjykatën e apelit për krimet e rënda, pasi herën e parë kolegji penali kryesuar nga gjyqtari Idris Mulkurti i dha atij 4 vendime me burgim për jetë për vrasjen e secilit efektiv policie. Dajti u shpall fajtor dhe për armbajtje pa leje dhe i pafajshëm për vrasjen e Ledion Marës në bazë të dëshmive të 22 efektive që morën pjesë në aksionin për arrestimin e tij në gusht të vitit 2009, por ky vendim u rikthye sërish për gjykim nga gjykata e lartë për shkelje procedurale dhe në mungesë të gjyqtarëve të gjykatës së apelit për krimet e rënda, të cilët ishin konsumuar, KLD delegoi 5 gjyqtarë nga gjykata e apeleve të rrethëve. Ngjëra për të cilën akuzohej Dajti ka ndodhur më 7 gusht 2009, rreth orës 13:50 në lagjen numër 13 Plazh Durrës, pranë pisës së vogël Iliria, janë vrarë me armëzjarri 4 punonjësit e policisë, shtetasi Ledion Marasi, dhe janë plagosur, po me armëzjarri shtetasi Dritan Dajti dhe Fation Shmaku. Para përplasjes me armë, policia mori informacion mbi lëvizje dhe vendodhjen e personit në kërkim për vrasje Dritan Dajti. Ai hetoi dhe për aktivitetin kriminal në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike, dhe policia ka organizuar një operacion për kapjen e tij. Por sa po efektivët janë afruar janë përballur me të shtënat e Dritan Dajtit. Ky i fundit ka pretenduar në gjykatë se nuk i ka njohur që ishin efektiv pasi nuk kishin të veshur me uniformë policie, gjë që u kundërshtua nga efektivët e tjerë pjesëmarrës në aksion. Seancat ndaj tij kanë shënuar rekord shtyrjesh në gjykatë për mungesë të avokatëve që kanë refuzuar ta mbrojnë.